Trafiku, jam e sigur që është një arsye, ju e përmendët shumë mirë. Është një arsye sepse sigurisht që nëse ti ke një orar të caktuar, kur shikojnë që nuk funksionon siç duhet rregullat e qarkullimit rrugor, ku shoferët, do ta them atë termin që unë e dëgjoj shpesh, po jam e sigurt që nuk e dëgjoj vetëm unë, që ecin si të fortët në thonjza. Pra, ecin në një mënyrë që nuk i përkon rregullave të qarkullimit rrugor dhe personi që dëshiron dhe ecën në bazë të rregullave, duket sikur lihet më mbrapa. Pra, ngelet në fund. Automatikisht do marri një eufori dhe një forcë tjetër për të larguar nga kjo gjë, sepse duket sikur kështu nuk funksionon. Pra, duhet të bëjmë të gjithë njësoj që të funksionojmë sërish në një shoqëri. Dhe ajo njësoj është ajo e keqja. E keqja. E keqja sepse bëhet dominante. Është një term që sërish e has shpesh, që më vjen keq ta them sepse duket sikur humbet vlera, por është ai fakti që qetësia merret për dobësi dhe mirësia e njeriut sërish merret për dobësi. Dhe kjo është të luftojmë me antivlerat e ditëve të sotme. Dhe prandaj e përmenda faktin që më vjen keq nëse e përmend këtë gjë, por është aktualiteti ditës së sotme. E them këtë pikërisht sepse ritmi i shtuar i çdo kujt që dëshiron që të jetë i pari, të veprojë dhe të gjejë rrugë dhe mënyra nga më të ndryshmet për të përfituar në një mënyrë apo në një tjetër, automatikisht do të ndikojë thellë psikologjikisht, por edhe në botën sociale të personave të